për të hetuar e gjykuar krimet e Sarajevo Safari, do të duhej të angazhoj ndonjë gjykatë speciale ndërkombëtare. E ashtu quajtura shtëpi e verdhë në Shqipëri nuk ka ekzistuar kurrë si vend për trafikimin e organeve nga pjesëtarët e UÇK-s. Por është pjesë e narrativës hibride të Serbisë kundër UÇK-s dhe Shqipërisë. E iniciuar nga deputeti rus Konstantin Kosaçev me 15 prill 2008, pra as 2 muaj pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Shtëpi të verdhë nuk ka, por ka gjithnjë më shumë informacione, dëshmi e fakte se ka pasur Sarajevo Safari, ku rol thuhet këtë pasur edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Me qras për një shumë të hollash nga kodrat përreth Sarajevës, mund të qëllojë bosnjak civil me snajper në qytetin e rrethuar në fillim të viteve të 90. Për të hetuar e gjykuar krimet e Sarajevo Safari, do të duhej të angazhoj ndonjë gjykatë speciale ndërkombëtare. Ai nuk mund dhe nuk do të ndryshojë një të vërtet themelore historike. Se lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës ishte një luftë e drejtë dhe domosdoshme për liri dhe për mbijetesë, jo nga dëshira për dhunë apo pushtet. Ajo ishte përgjigje ndaj një regjimi shtypës, ndaj represionit sistematik deri në apartheid dhe mohimit të drejtave themelore të popullit tonë deri në gjenocid. Ky proces nuk mund ta vërë në dyshim karakterin çlirimtare antikolonialist të luftës sonë, as aspiratën legjitime të Kosovës për liri, barazi dhe dinjitet njerëzor. Dhe dëshmi e përkushtimit tonë për ta thelluar dialogun shkencor, për ta zgjeruar perspektivën e hulumtimit mbi krimet e luftës. Diskutimet që do të zhvillohen gjatë këtyre 3 ditëve synojnë të ofrojnë analiza të thelluara, qasje ndërdisciplinare dhe reflektime kritike mbi pasojat afatgjata të luftës. Jo vetëm si përvojë historike, por edhe si realitet që vazhdon të ndikojë jetën e individit, strukturën shtetërore dhe proceset e shtetëndërtimit. Në këtë mënyrë, konferenca jonë synon që të dokumentojë të kaluarën dhe të kontribojë në prodhimin e njohurive të reja të krahasueshme në nivel ndërkombëtar. Tematike në mësundimin serb. Para se të shtypja po thollohej, një tjetër faqe tragjike po shkruhej në kazermat e armatës